Ma mirë të thëmë të qetë i trastarë, para të të mësoja i mua trastarë, adini, e që ata e përdorin këtë, por shka është më rëndësi me ditë? Më rëndësi me ditë është që në 2020-ën, unë kam qenë iniciatori listës të përbashkët unifikuese, apo zgjedhje, që është mbështetur nga kryeministri Rama dhe Ministria e Jashtme e Shqipërisë, në atë kohë Cakaj. Kemi rezultuar me 3 deputet, na ka ikur për fat i 4 deputet. Kështu që pse të mos e përsërisnit prapë këtë situatë edhe këtë herë? Pikrisht, edhe me kërkesën time në 4 javë para zgjedhjeve parlamentare të kësaj kohë, pra rastisht në nëntor, e kemi pasur një takim të përbashkët me gjithë spektrin politik shqiptar në Ministrinë e Jashtme të Ministri Hasani, dhe aty kemi kërkuar të implementohet ajo që është implementuar në 2020-ën, por Shaib Kamberi, nën koordinatët e kryeministrit Kurti, kanë insistuar që mos të hyjë në një listë të përbashkët. Edhe pse ka pasur mendim të sinqert o diplomatik nga ministri Hasani, edhe pse kemi pasur edhe prap nga ana ime dhe nga ana jonë të qertë të sotuni për përsaj të qertë parti politike, kemi pasur atet oferta vetëm për mos të përqarë, Shaib Kamberi edhe nën koordinatët e Kurtit ka përzgjedhur që të shkojmë në një listë në veti, sepse në atë listë vetëm ka anë në trujec për të biseduar. Ai koalicionin, atë listën, e ka bërë para se më kohë në atë Hasani. A bikinin qarë. Kështu që ata akur të të tribohen, ata nuk e përdorin intelektin e vetë në formën e duar, për mësë në thonë budala, por ata e përdorin në formë të asaj që në bërë akuza me shpërlajt apo me lajt vetën dhe trafien të një kanë bërë shqiptarëve. Dhe, sa i përket votave në Serbi, Shaib Kamberit në asunja të i kalojmë, shë ka marrë vota në Serbi. Pare, kërse një të i kalojmë. Shaib Kamberi ka marrë vota në Serbi, dhe me këtë forve ka siguruar mandatin e ti në... Duket sikur është një lufte e të gjithë pjesës tjetër të shqiptarve kundër jush, zoti Arifi, me gjitha të. Më shpjegoni dhe njerë se përse është faj i zotit Albin Kurti, vetëm se mori pjesë në fushat në kratë të zotit Kamberi? Jo, sepse përdor komplet aparatin shtetëror në drejtim të asaj që me përkra vetëm Kamberin. Nuk është vetëm që ka marrë pjesë aty, aja vetëm ka qenë koordinacionin që ka dalë me një tubim i një listë dhe ka tuar vot vetëm për atë listë. Aja më vetëm është kulminacioni i gjithë qafjes. Qetra është që ka financuar e latë listë. Do përdojnë 2 milion euro të cilët janë dërguar nga vitin kaluar në logikën të përqeves kanë shkuar për me duarve të Shaib Kamberi. Në këtë kontekst pra, aja parao përdojnë dhe në ditën e djelë në djelë parlamentare dhe është sforcuar ndikimit e qytetarës edhe pse dojnë me bojkotu, hajde dhe barën botonë mirë qëto para. Pra, Kurti është duke u hakmar, pra të vendos një lukë asë një trinke në lukin të përqeves kundrej Tiranës edhe marveshët të Tiranës. Pra Kurti nuk ka problem në shumë e mu, sa ka problem e Tiranën, dhe sa ka problem në marveshën e Tiranët. Dhe interesi i vetën i Kurtit është me gjithë servil, që sotja Kurtin dorën Kurtit, që veproj në emën të Kurtit në lukin të përqeves, e që është Kamberi. Dakor, ju pyeta në fakt për zotin Kurti, sepse kujtoj që edhe në samitin e fundit të diasporës që mbajt në Tiran, ju thatë që Albin Kurti vazhdon të ndërhyjë në Lugin dhe po mban peng situatën politike atje dhe duke që është përkthyer edhe në këtë rezultat të zgjedhjeve. Megjithatë, ju kemi dëgjuar edhe në akuza që Kurti kërkon të zgjeroj vetëvendosje në Lugin dhe jo ndikimin e Kosovës atje. Po pikrisht, atë që ne kam thënë në samit ka qenë më shumë paralajmërim se sa deklarim, ka qenë paralajmërim. Sepse na kemi mësuar 2 viteve të fundit nga politikat e Kurtit se çfarë formë është të përdorën për të xhiruar ndikimin e vet, edhe të vetëvendosjes në Lugin të Preshevës. Ka në qofë se ditën unë e kisha thënë këtë, i kuptoj dyshimet. Por, kur kjo ndodhë edhe në Shqipëri, kur kjo ndodhë edhe në Maqedoninë e Veriut, unë nuk e di pse me dyshuar në pozicionin tim që Kurti ose u mundu me ekspandu vetëvendosjen edhe në Lugin të Preshevës. Pra Kurti ka problem me Edi Ramën, ka problem edhe në mua, ka problem edhe në Aljanetin, ka problem edhe në Malzime me kolegët të vladin tonë, por nuk një afton vetë me kaqë, ka problem edhe me Blinken, ka problem edhe me Christopher Hill, ka problem edhe me Hatin Kaqin, ka problem edhe me Katrive Celi, ka problem edhe me Uqikërën, kjesën qëtër të atyre të të gjindën në hak, ka problem edhe me asociacionin, po këtë problem e zgjili. Ka bërë probleme, edhe në planin Franko-Gjerman, po edhe këtë probleme zgjidhi. Të gjithë i zgjidhi, edhe në asociacionin, edhe në planin Franko-Gjerman. Ama me neve vlaznik, jo, me neve ka gjithëherë problem, ka gjithëherë përqarje, ka gjithëherë investim në atë
që ai me pas në ndikim të knesh, të gjithë, si të Edirama dhe të onë, dhe ai me mundu me zhvillu dhe vendosin me gjithë trojat shqiptare, që është egocentrike, edhe që i përshtatit Kamberis, edhe Kamberi është egocentrik. Ai ka që vetëm ai më konë depotet në parlamentin, dhe jo asë për shqetër. Edhe për këtë arsye, shqiptarë kemi të dëmtuar që ka dojnë të tojnë. Ata një tojnë gjithë ditën e gjithë natën. A na jemi të dëmtuar. Dakord, dhe në fakt i riktheni asaj që keni thënë që Albin Kurti krijon përçarje, Albin Kurti krijon përçarje kudo ku shkon, po më mirë me një kryeministër që për mirë apo për keq interesohet për luginën e Preshevës, siç është ai kryeministri Kurti, apo si kryeministri Rama që nuk interesohet dhe nuk investohet dhe nuk mbështet paktën publikisht. Nuk e di nëse gabojmë, nëse ka patur një mbështetje ndajush në këtë zgjedhje, por ja tha të paktën si shqetësim kur ishit në Tiranë në samitin e diasporës në nëntor? Po, normalisht unë pres më shumë, por edhe shka shok nivet e gjimës të fundit në Shqipërinë, në Tiranë dhe Tare, për të kryeministri Rama, po është edhe një përkushim më ingadalshëm dhe më diplomatik kundrejt Preshevës, së thonë një vru i Albin Kurtit, i cili po përçanë Shqiptarë të në gjimë, më mirë e para, më mirë shkën nga dalës, dhe sepse situata këtu duhet në u trajtu në mënyrë shirurgjike, edhe jo në mënyrë brutalit se që bërë Kurtit. Asë dy nuk fitojnë Shqiptarë në logim të Preshevës, asë dy farë nuk fitojnë qovë se Kurti këtu në vazhdimësi vazhdonë me i përqa Shqiptarët edhe vazhdonë, jo vetëm i përqa, po edhe me përpërnu në një drejtim, pra të ekspandimit e dhe vendosit në përmjet së ferdileve të ti në rrugin të Preshevës. Kur të përfitojnë? Ja? Edhe kështu nuk zgjidhen problemet. Problemet zgjidhen në mënyrë diplomatike, problemet zgjidhen në mënyrë të menqër, o të thejeve në mënyrë shirurgjike, ashtu si që po mundohet, gradualisht me bërë Tirana zyrtare, dhe nuk përqen aja pjetë më mirë. Edhe për këtë arsye, qa ka prodhu Kurti në rrugin të Preshevës? Është një, e ka përqarë sektin politik në dy zgjedhjet parlamentare të fundit, edhe e dyta, ka zhvilluar korrupsionin lokal në Luginë dhe Preshevës. Dhe të thonë, Shqipëria asë njëherë nuk e ka bërë. Edhe një treta po kam dëshirë të ceki. Këtë problem që unë e ceki, e kam obligim të ceki. Po pse nuk kam bërë parën të me qejë Kurtit? Pse nuk kam bërë? Asë një kryeministër më herët në Kosovë nuk kam dërhyrë kësë në mënyrë flagrante në procesët demokratike dhe në vojave të shqiptarëve në Luginë dhe Preshevës. Vetëm ajo ka bërë. E në qoftë se unë nuk e thënë të vërtetën, sekretari një partije që është më e madhe në Luginë dhe Preshevës, atëherë kush më thonë? Kamberi, i cili ka qenë 20 vite të zbundit në Serbët në Bashkëpunim, i cili ja ka votuar në parlament programin qeverisë të Vučićit, e cilë e kam bështeta qeverinë e vazhdimësi, dhe cilë në kone ti janë pasivizuar më shumë shqiptarët në të në gjithë një të dviteve të fundit, ata në në bështeta, come on. E kjo është ajo që është situatën. Dakor, Zotë Arife, falinderit shumë për kohën, dhe që ndatë me ne këtë biset, paktën që të ku në erdi e drejt për drejt, me gjitha të do të shojmë nëse do të ketë reagime edhe në vijim. Ju falinderoj shumë. Okay, gjithashtu, faleminderit ju.